Miqë të Star Trends, së bashku ma ambientin e bukur dhe relaksin e natyrës që përna shëqëron në këto momente, së bashku në rubrikën New Entry do të kemi një vajzë nga Shkodra, ku pasionin e saj për këngën tashmë e ka kthyer një profesion. Të gjitha ta të rinj të cilët dalin natën vonë, besoj që ndjekin kryesisht muzikën live, të gjithë besoj e njohin këngëtaren Josefina Simoni që ndodhë në këto momente me mua së bashku. Përshëndetje Josefina dhe faleminderit që jeni Star Trend. Faleminderit për ftesën ju. Duke pasur parasysh që gjithmonë ke adhuruar natyrën, vendon se fatmirësisht koha është e mirë, kemi zgjedhur vetonalen për të zhvilluar këtë bashkëbisedim që besoj së bashku me shoqërinë frekuenton shpesh apo jo. Më pëlqen shumë natyra në fakt edhe vi vazhdimisht këtu në Pedonale ose në rrugën e Shirokës, pëlqen me ecë, njëkohësisht shijoj edhe natyrën. Shumë gjëra mirë që sot do një koha me diell, sepse të motivon, domethënë për gjëra të bukura të mira. E duke qenë se Josefina si pëlqen shumë natyra, pas ditët gjithmonë kur e kemi në Shkodër, përveç pjesës kur është angazhuar me këngën sigurisht, i kalon normal në shoqërinë dhe duke ndjekur të shëtitje që fatmirësisht Shkodra i ka dhe ku ka më mirë që ta shijojmë për të thyer pak edhe atë monotoninë ndoshta të studios, të emisioneve të vazhdueshme për shkak sepse sot na mbaj koha, pse mos i shfrytëzojmë apo jo. Unë falenderoj shumë që ki zgjell me bodi që më të veçantë, nuk është adin jashtë, sepse unë gjithmonë në studion jam pak si e kontraktume, po në gjithdo lojë rasti, si në intervjist që jam dy fish, por edhe kur më të kanë me ba një regjistrim për kong ose diçka në studio, jam shumë e blokume, nërko kur kam ambientit hapëna, si për shemull natyrë, jam shumë ma e frimzume dhe ma... Josefina, të shikojmë gjithmonë, mund të themi në ato lokale që shumë të ri i frekuentojnë, sidomos ata të cilët adhurojnë muzikën live, nuk mungon që do të thotë, pra tashmë nuk e ke problem të gënduarit live, apo jo? Jo, mu pëmbojnë si mjetë 6 vjetë që unë marrë me muzikë live, e kam fillu e reja dhe sot jam i fije ma e pikun, edhe nuk kam probleme këshu emocionesh ose se si po e gjestisi live-in ose... Në në vjenë gjithë shka shumë natyrshëm, kështë që për këtë arsye jam krejt okej me gjithë shka. Ndonë se është një nga, mund të themi, zhanrat më të vështirë, por mund të themi dhe më të preferuar, besoj që tashmë Jozi e ka kaluar atë pjesën, mund të themi e vështirësive dhe e mësuar, të është këthyre për themi një rutinë të përdishme, ta që pojmë një punë, apo jo? Po, gjithë shka shumë e kur e bërë me pasion, edhe punën kur e dënë shumë, sepse unë këtë fatë kam, dhe më thënë, e kam edhe pasion edhe profesion. Edhe kur këto dy e lidhen bashkë, gjithë shka del shumë më mirë. Por unë gjithmonë jam shumë, jep shumë prioritet pasionit, dhe më thënë, asoj gjatë që unë e du, sepse punë e shpesh herë të bërë me bollë gjana që ti nuk i dënë, sepse është punë edhe fitan edhe. Por, kur vjen puna të muzika, tentoj me rujtë shumë edhe me respektu shumë, jo me dhunu muzikën si që bëhet e rëndomt në Shqipëni. Dëshira dhe pasionin për të kënduar live, ka qënë gjithmonë apo me kalimin e kohës, kur ti fillove të mësoje më shumë rreth këngës, rreth dëshirës për të kënduar, pastaj mund të themi umësove dhe vazhdove, apo ka qënë gjithmonë dëshira jo, dhe që në momentin që ke filluar të këndosh, të edhe shapat e parë, të zgjedhësh muziken live dhe të qëndrosh, po themi, besnika saj. Në fakt, ka artë shumë natyrshëm, sepse gjithmonë kam kënu në për shpi, ose në për... edhe kam posë fatin që me... aty ku kam marrën pjesë, ka kënë gjithmonë performanca që a dosh mu bo live. Që jam rritë një këtë mënyrë dhe nuk e di, momentet kërë kam këtu me registrim, ose playback, si që një opinion, kam kënë shumë të rralla, kështu që jam rritë kësho dhe kësho e konceptoj. Në fundët kësho është muzika, po su përjetu në moment, po su bëj një atëherë kërë e nëjnë, është gjithë shka tjetër është shumë këtë. Mjaft mirë the edhe pak më përpara që të këndosh live, pas ka qenë një dëshirë e jotja që në femëri, thuhet nga këngëtarët që këndojnë live, dhe shpesh herë kemi parë edhe në intervista të ndryshme, të them të drejtën, që nuk kanë një mendim fort pozitiv, në rast se mund ta themi kështu, për këngëtarët që këndojnë playback. Në këngë vështrimin tënd, ose në momentin që i dëgjon, pra se besoj kolegët të tu, miqtë të tu, në rast se këndojnë, kanë pasur raste që ndoshta i ke dëgjuar edhe live, por i ke dëgjuar edhe playback. Në këndë vështrimin tënë, si të është dukur? Atëherë, këndimi live nuk është kur njësoj si kur momentin kur ti futësh studio dhe regjistrën diçka, sepse ta ne dim që në studio lusin shumë gjane, ako regullime, etjere, etjere. Ama nuk jam kur këshu fanatike,
do të thon, personalisht unë lëvoj muzikën live dhe ajo më pëlqen më shumë. Për shembull, një që sapo kaloi po këndonte live. Një po. Një që po e ndihmonte Josefinë që të shpreh. Jo tan që këndojnë live, do të thon që këndojnë mirë, eh? Por kush këndon mirë live, do të thon që nuk ka dyshime që edhe në momentin që regjistron nuk ka nevojë për shumë rregullim. Ama regjistrimet janë të mira në momentin kur ti të më bën një CD dhe më regjistru, do më bën një album, edhe të mesin TV-n tonë, do të thon. Aja, ato janë të mira, se mesin kujtim, kurse live-et jo gjithmonë, live-et janë të momentit. Këna një atë herë, edhe një atë herë përjetohet, një atë herë jetohet si gjatë dhe... E shio, mund themi të mamë, djesh vetë vetja, por njëri që e datë e... Thonjë... Figëri, sa po doja të thoja. Ka shumë këngëtar të njohur që relativisht kanë vokal të mirë, që kanë bërë jehon, jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë vendit, që shpesh herë, mund themi, kanë drejtuar edhe ankesa kundër edhe personave të ndryshme apo shtëpi muzikore në deformim me të vërtetë të vokalit. Në të vërtetë, ndoshta në eksperiencën tënde sa mund të kesh dëgjuar në bashkëbisedime sipër, ka raste të tilla që ndodhen apo thjesht është një justifikim dhe nuk mund të arrin atë çfarë duan? Jo, noll rëndomt, sidomos në Shqipëri, sepse të kanë sjellë këtu di më shumë për këtë vend. Edhe që ka raste që hin persona në studio edhe po pas absolutisht hiç do. Edhe në bas të aparaturave, so më të mirë atje, në që më këngëtar ose këngëtar e mirë. Në rrasë më të quajmë këngëtar. Kështu që kjo është në fakt një shkatrim, ose vetë shkatrim që i bëhet. Dhunohet, dhe më thonë me fjallin muzikë, ose me fjallin artë, ose me, nuk e di, me këndim. Gjithë shkan, tu është dhunohet, unë kështu e shafë. Kështu që, so më shumë kështu qanë është nëllin, aqë më pak më thonë këngë të mira ose muzikë të mirë kena me pasë, kështu që është. Ka pasur Josefina në jetën e saj që në momentin që ke filluar të merresh me këngën, do një ill apo thjesht ke ndjekur modelin tëndë? Unë nuk kam pas kur një ill. Unë kam pas shumë preferenca, jashtëzakonisht shumë këngëtarë, këngëtare, muzikanta, instrumentista që edhe nuk kanë kënë, nuk kanë, jo detyrimisht kanë kënu. Po thjesht më kapet që gjithmonë me një muzikë të mirë edhe kulturume. Pra ki qenë vetëdija, nuk e ndjekur një model? Jo. Disa, më thonë, kjo është ideja me mujtë me vjallë prej shumë vetave. Pak prej andaj. Kjo ka kënë masak teknika jeme. Unë nuk është se kam punu me dikën përsoj për këtë vokalit. Thjesht kam me aqë arsi sa kam e mundu me kap gjënët e mirët e ato persona, ato muzikanta që më kanë dëgjuar. Në të vërtetë, çfarë më shë ke filluar të këndosh live? Jo ndoshta këngë të cilat mund t'i kesh kënduar ndoshta në organizime që shpesh herë i bëjmë në shkolla, kush nuk e ka provuar apo jo? Një herë të vetë me të këndoj në ato organizime e famshme që i bëjmë në shkolla, por në të vërtetë ndoshta të përjetosh emocione që mund të jap një eveniment, skena, nuk e di këtë ti lloj. Sinqerisht, kur më thu kur ke filluar me këndu live, gjithmonë kam këndu live. Pa marrë parasysh këtë pjesën që kam fillu që është në shpi, në kopsht e këto gjanat, më ndaj kanë kanë shkolla, më ndaj kanë kanë këto bilbilet e vegjel që për pak në live, kështu që në klasë parë, 6 vjeqe. Po e them që relativisht herët ke figuar. Nëse mund të quaj skenë, të bilbilet ashtu. Absolutisht okay. Që quaj skenë, koncert talenta. Edhe aty ka kanë, më thonë, impakti parë, me drita, me publik që më ka punu live. Por edhe para kësaj, edhe mas kësaj, gjithë shka ka vazhdu me kënë lajë. Të kemi parë që kemi marë pjesë në konkurset të rëndësishme, në evenimente dhe jo vetëm në qytetin në Shkodrës, që kur je Shkodra, ndoshta pak sa në pjesën e nuk po themi të njojës e të vlerësimit, e kela atë letesin. Po të shkosh në vëndë të tjera, ndoshta je ndjerë më mirë, je ndjerë më vlerësuar se në Shkodrën tënë të dashur, apo ka qënë një vlerësimi njëjtë dhe për Josefinën nuk ka ndryshuar asgjë? Jo, kjo pjesë e vlerësimi. Në fakt, unë kam marrë pjesë edhe në Shkodër, po Shkodra nuk ka nëj... Nuk ka shumë festivale, si më thani. Në të vërtet, nuk ka. Ka organizime, por jo në rrasë më të quajmë festivale. Edhe... Matë larkëtat kanë kanë në Tiranë, aty ku është qandrë, dhe më thani, ku janë festivalet më të maja, etjere. Në fakt, në momentit e dy kanë kanë më të rëndësishme që ka kanë Gjeniu i Vogël edhe The Voice of Albania, dy, ku kanë kanë më festivalin më serioze dhe të rëndësishme. Aty në fakt jam një bajagje vlerësume, jam vlerësu shumë mirë, në është ta ma shumë, aty kam dalë në pa,
më shumë. I bërë më e njohur. Po, unë Shkodër kam kënë, ama adosh me kalu këto dy festivale që mu bimë më shumë edhe personat Shkodër që unë të manë kam diqka. Nga shumë artistat të Shkodrës dhe kryesisht të rinj, të cilët kanë shkuar drejt kompeticioneve të rëndësishme, drejt kryeqytetit dhe jo vetëm, thuhet që artistët të Shkodrës vlerësohen me të vërtet. Është e vërtet. Shkodra dihet gjithmonë që nxjerr shumë talente. Kina nuk e di se çfarë është Shkodër, por realisht dalin për herë më të mirë. Por problemi është që nuk është vetëm në Shkodër, po e ka tonë Shqipnia që në momentin që një artist i uni largohet jashtë edhe prezentohet shumë mirë dhe vlerësohet shumë mirë, një atëherë kujtojnë që ne e kina postu. Edhe nështë e kina postu edhe nuk është vlerësu. Edhe ka nëllë me shumë raste, që nuk po jime për mend, por që shkodranët e din. Kështë që kja është një diçka që të vjen keqë, atin se je këtu, në fakt ti ishë artist Shqipnia shumë e vështirë. Ashtë jërë zakonisht shumë e vështirë, sepse këtu ka shumë bryllë, nuk është se të japin dorën edhe në botë besoj që ka. Ama jashtë ekzistojnë edhe kompozitor që janë të interesum, që janë të interesum me në nimu artistët e ri. Shqipni nuk në këshu, në Shqipni do të qash vetë, a i zoti vetë, më thonë me pagu edhe me mlu gjithë shka, për nërëshe pjesa tjetër me të... Përmend pak më përpara pjesën e vështirësive dhe në të vërtetë në shumë artistë të rinj, shkodranë dhe jo vetëm, që kam pasur fatin t'i takoj jo vetëm për sa i përket pjesës së intervistave, por edhe takime të ndryshme të tjera në të cilët përmendin vështirësi, Josefina, por në të vërtetë përmend edhe ti pak më përpara dhe më bëri diçka përshtypje. Shumë flasin për vështirësi. Besoj që asnjë vështirësi që ndoshta po e përdorim pak shpesh si tema nuk është e pazgjidhur. Çfarë duhet të bëjnë të rinj, sepse ndoshta ka të rinj të vegjël, sidomos që duan të ndjekin këngën, kanë pasionin, kanë dëshirën, kanë gjithë ato të mirat, po i quajmë kështu, por duke dëgjuar këtë fjalë në zhbër, ndoshta hezitojnë pak sta. Kur bëhet fjala për vështirësi, të çfarë dojnë, rasti mund ta themi kështu. Që kjo vështirësi ka absolutisht në çdo aspekt të jetës, jo vetëm muzikë, ama siç thaa edhe vet, as si gjë nuk është e pozgjedhur. Është shumë më mirë e vetmja gjë që unë i sugjeroj çdo personi që don me hir rrugës së muzikës, është puna. Talenti është diçka që lidh me te. Ama puna sistematike është ajo që të vend vulen. Puna mundet me të mjullë të tonë vështirësit, ama unë, kur të baj punen, nuk besoj që ushtroj profesionin dhe në Shqipni. Që do të përveç talentit që ta ka dhe në Zoti, duhet përkushtime punë. Jo vetëm në përsa i përket pjesës e këmë, por në qëfar do loj profesioni. Ama, ti ishë profesionist, në Shqipni nuk funksionan. Nuk funksionan e mendimin të në? Sot për sot, po këtë në qashafone, çdo person me shumë vlera nuk është në Shqipni. Sepse si duket ne na mësume këtë keqen tonë, që rrim jo aty, edhe nuk lëvizim. Kur dikush me shumë informacion, me shumë eksperiencë vjen, ne jena në nënpërsjet, sepse kshu jena rrit, kshu ke, edhe unë kam bështojqet e mia, edhe tjerë që unë njëfë kanë bështojqet e tyne, falë rrëthanave. Ama jetojmë në një kohë që kena çdo lloj mundësijet me punë edhe me studim, me u largua dhe me bëj një jetë ndoshta edhe më të mirë. Kështu që për këtë arsye shumë nga ata zgjedhin edhe të qëndrojnë në vendin e tyre sepse nuk mund të ikin të gjithë. Normal, është gjë shumë prandaj them, nëse ti nuk ke se vështirësitë në përgjithësi ne si popull nuk jemi populli i pasur. Edhe vështirësitë tona janë ekonomike absolutisht. Unë vetë vi për një familje mesatare, se unë kam shku në Tiranë për The Voice-in ose për aktivitetet e tjera, dhe më thonë gjatë që unë kam kënë e pasën. Aja është bërë me shumë sakrifica, edhe por vetëm me idejnë edhe me... Për të arritë diçka më të mirë. Po tjetër, edhe për me... Me bëa pasionin tënë, me njëkë rrugën tënë. Ndoshta nuk kemi personat e duhur për të thënë ose për të diskutuar për sa i përket, por në të vërtet, një ndër arsye që unë mendoj që ndikon ndoshta në vështirësitë e të rinjve, sidomos atyre që këndojnë live, është edhe vlerësimi muzikës komerciale, që do thotë pra janë për mendimin tim, nuk është jam ndonjë ekspert as adhuruese e madhe e muzikës, por në të vërtet, mund themi ka ardhur një kohë, një lloj përzierje që nuk dim të vlerësojmë atë që me të vërtet është i mirë.
komercialiteti ekziston edhe në botë. Ama pjesa e mirë, pozitive që ndodh në botë është se ka hapësina edhe për rrymë tjera. Do të thonë nuk është e thonë që ti do të bësh vetëm muzikën komerciale për me dalë pa mundesh me hi edhe ndegzime të tjera të muzikës, ku mundesh me pas sukses, mundesh me arrit famë, diçka që nuk është prioriteti jami, ama famë në aspektin që njifesh si muzikante, si këngëtare. Por, kurse Shqipnia ka një problem që ekziston vetëm muzika komerciale. Kështu që nëse ti dhe me hin ndo një degzim tjetër nuk funksionon, ose është shumë e pështirë. Por, gjithsesi unë nuk du me kenë pesimiste, du me kenë shumë optimiste që gjithçka me shumë punë edhe me mbështetje arrijet. Mbështetja vetme që unë dua është mes muzikantësh edhe mes njerëzve që mendojnë edhe përjetojnë siç përjetoj unë. Jo ma nëllë sepse kena provu edhe nuk kena pas në një mbështetje shumë të madhe. Por Josefina nuk është e vetmja në familjen Simoni që merret me muzikë, që merret me këngë, kemi edhe Haldon, të cilin e përshëndesim në këto momente, për arsye të angazhimeve të tij që jurojmë vazhdimisht suksese, nuk ka mundur dot sot të ishte në këtë intervistë mjaft të këndshme, por që e përshëndesim. Dhe një ndër këngët të cilët me të vërtetë në qytetin e Shkodrës është vlerësuar, sidomos nga ata që janë vëlla e motër, ka qenë kënga Hapa Dullapa, apo jo. Por përpara se të ndalemi për ta diskutuar, ndoshta ka edhe nga ata që na ndjekin në këtë moment që nuk e kanë dëgjuar, mendoj të ndjekim pak sa nga ajo këngë për t'ja rikthyer edhe një herë Josefinës, po pse jo, për ta pyetur edhe më marrëdhënien lidhje me vllajin. E ndjekim. Kemi ndjekur ritmet e këngës Hapa Dullapa që duke u nisur vetëm nga titulli, them drejtën, ku ka një ri që nuk e kujton lojën e famshme, që mua më merr malli, që ta luaj përsëri, pse jo? Luajm bashkë një ditë atë. Po, vetë më duhet me gjetë edhe na kanë ditë nervoze. S'ka gjë, marrim edhe operator. Që ndoshta na ndihmon edhe për të luajtur, po bëjmë shaka në këtë rast sepse po e merrni si të vërtet, po pse jo? Dëshira për të luajtur është e vërtetë. Gjithmonë. Një këngë në të cilën, siç thash nga titulli, ideja për të realizuar ose cila është thelbi kësaj këngë. Kënga ton, do të thon prej titullit, mendohet sikur përmendet Hapa Dullapa, por nuk është vetëm për lojën Hapa Dullapa. Të kthen pas në kohën kur dikur është lujt. Kjo lojë edhe shumë tjera, sepse edhe teksti me mendime vëmendje thot për gjyrit vram, e buskuç muzhigat, domethënë ton gjëra në fëmijëri që kemi bërë gjithë me gjëra thjeshta, jo sot që është normalisht është koha internetit edhe natyrisht që ka me kanë edhe kjo. Marrëdhënia me Aldon, përveç se të kemi parë që shoqëron vazhdimisht dhe jeni së bashku në pjesën lokaleve ku këndoni live në të vërtetë në shtëpinë tuaj në momentin që mbërrini si është. Grihena. E kush e beson? Si çdo, duhet me besu se tanë thonë një rrezik e herë korose që grihena edhe në live, po kërkush nuk e kupton, do të thonë se jina. Shkaku i grindjeve? Po e ka ata të vetat, unë të mijat, tu kanë edhe motër e vlla, natyrisht respekti dashnia është më madh se me gjithë kënë tjetër, absolutisht. Ama, tu kanë motër e vlla, ja hallin pak lejtë, dhe me thonë që ajtë të shporë. Janë grindje që harrohen shpejt. Njëri shpi, si me thonë, një edhe për prova, jina në shpi edhe në shkanë, në që me bo shumë prova, në i bojmë shumë pak se haj se e bojmë ma vonë, haj se po dorim guzhinë, haj se po e bojmë lomë, edhe përfundojmë të dalë edhe pa prova. Po në rastin kur keni menduar që të realizoni këngën, besoj që kanë qenë debatet më të shpeshta, apo jo, apo vendimi ka qenë më i shpejtë, apo ka të qenë diçka vendimtare, është vendosur dhe nuk ka ndryshuar. Është shumë e çuditshme, sepse ideja ka kanë Aldës, edhe kënga është stilin e Aldës, tamam. Edhe çuditërisht kur është bë muhabeti për këtë këngë ose kur kena filluar me punu, në fakt nuk ka kënë as pak as grindje, as kur gjo ka orë gjithë shumë natyrshëm, si duket kjo dëshira për me bëzë gjana të reja, është një sojt të këtë dy. Edhe jena gjithë shumë mirë, dhe më thonë me njënë e tjetërin, kur kina bashkëpunu për këtë kanë. Keni menduar të realizoni një bashkëpunim tjetër, ndoshta jo të këtij lloji zhanri, por pse jo ndonjë tjetër, pjesa bashkëpunimi me vëllai motër gjithmonë ka rezultuar e suksesshme dhe besoj që ashtu do të jetë. Atëherë për momentin jena të dy të përqendruam në gjëra më serioze. Vëllai ka punë të veta, edhe unë kam filluar me mendu që jo thjesht me bëj një këngë edhe një klip ose me marr pjesë në festival më mbrit si artiste. Është punë sistematike që mu ka me nxjerr prej tona po knatësive që unë kam të mijat, që gjithmonë fillon për të vedi,
hallet vendit, nëse ky vend nuk më pëlqen, unë do të punoj fort që të iku në një vend më të mirë, nuk kam pse rrije merrem me Je studente tashmë, ke zgjedhur një degë që shumë nga artistët zgjedhin, dhe besoj ndoshta më zvadhe dhe zgjedhja për pedagogji muzikore ka qenë ose është, të zot mund të themi ka qenë, është një dëshirë e jotja që pasionin për këngën, dëshirën, vullnetin ta pasosh pse jo dhe tek të tjerët. Absolutisht, unë kam njëk edhe studimet në shkollën e muzikës Prenka Kova në Shkoder, edhe aty kam njëk studimet për kitarë, në fakt, por shkollën e nalt vendosa ta baj për pedagogji muzikore. Më pëlqen shumë sepse mendoj që jam adapt për këtë punë, sepse jam prej atyre njerëzve që unë jap tona. Edhe për me ka një mësuese e mirë, zonë që tënë nuk duhet mi kursy kur gjo me Nuk është asë rept. jo, jam serioze, po jam kështu që... Zbuluam gjatë përgjithës që më dhe zbuluam edhe diçka në pasionin tënë për kitarën, apo jo? Po. Edhe ky dy gjëra që lidhen, mund të themi një mjaft mirë me njëra tjetrën, apo jo me këni? Me gjithçka, sepse mu më ka pëlqyer gjithmonë, jo me kanë thirrë këngëtare, sepse aja është talent, nuk e kam mësuar kërkon mënyrën se si këndoj. Ama kur i futesh kësaj gjëje profesionalisht, ka vlera më shumë, ke vlera ti më shumë. Je më plotësume dhe je më adapt për me nisër mas nesit me lanë mësim ose me mësu. Edhe Aldo ja luan në kitarë, apo jo? Apo, Aldo ka kërë shkollën edhe të nalën për kitarë. Edhe vazhdo në akoma, sepse malë sa kam parë edhe në pjesën kur ju shëgjoni live, pjesa me madhe Aldo së është gjithmonë me kitarë. Të ka dhënë ato mendimet se si, apo të ka thënë nuk mundëm të marrish? jo, nuk më po thonë kur ashtu, Aldo është mështetje në fakt. Por kështu që pritën mu marr me mu ose ka pritu ku kam studiu gjithë. Ose kur i kërkon një mendim dhe thotë e ka pas kjo që. Po ta them. Ha, më von. Po jo për këtë që ti smrrin mu kur. Thon kur Alda është i formuar. Alda është më i madh apo më i vogël se ti? Është 8 vjet e gjys, më i madh se unë. A që të thotë Prandaj prandaj që unë ka kjo se gjithmonë vajzat e vogla gjithmonë janë më të vlastuar sepse unë jam e vogla. Gjithmonë më kanë vlastuar. Duhet ta pranojmë pa. Unë jam e vlastuar veç për sa i përket kësaj pjesës me my godie këta gjonat, por po këtë pra. Po janë në aspekt, jo, se ke edhe persona të vlastuar të tjerë që dallohen edhe në komunikim ose në gjese ose Jo, jo, ideja e fjalës së vlastimit ishte gjithmonë në kontekstin pozitiv, që të thotë ndjehemi pak sa më të vlerësuar për sa i përket vëllezërve ose motrave që kemi të mëdhenj dhe kryesisht edhe prindërit, se gjithmonë thonë më i vogli. Mos bën xheloz ata që janë më të mëdhenj. Konkretisht këtë moment e motra ime që gjithmonë është ajo, po jo. Unë kam një motër, po nuk marrret me këndimin, edhe ajo gjithmonë ka hi gzi me mu se kur kam leun ajo ka kënë një mosh 11 vjeqe ja do është me naj me mu mram shpi me u kujdes edhe mas me dal me lujt më thonë ajo ka pësu një farë mënyrët për mi e mosh shumë se sa Alja Për shumë vëtë zbuloj di shka gjithmonë në familje ku kemi qënë edhe të vogla unë që rria vazhdimisht onë të për që një moderatore e famshme që rria bla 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 dhe gjithmonë që ishte fjala e motrës në dhomen tjetër që ishte po bol tani besoj e njëta që ka ndodhe me ty me këngën që kanë thënë po fike një herë që është prej ja, edhe unë i kam bezis shumë me boksa, me muzike, me tjere tjere ama kam pas edhe vlanë që kina bate dy muzikë, kina praktikua dhe si duket ato në shpi janë mësu me këtë gjo që dikush studion kitarë, dikush bërtet online dhomë edhe se kanë pas problem. Bëti qka e jetës së përdiqme, në të vërtet ashtu ndonë, mësohen. Bile ka pas raste që edhe në detyrushin të shapoj, bini diqka, luni diqka, ose kur viti dikush që një... Bëjmë diqka, po të dhemi perfekte në mënyrë të mama, ashtu si shtuhet. Nuk marrëshim pjesë në këto raste familjare, po... Josefina, përveç pjesës së shkollës, që tashmë e ke vazhduar me mjaft për kushtim, ke ndonjë plan tani në të afërmën që do të realizosh, apo për momentin po i dedikosh krejtësisht studimeve? Unë nuk jam kur njeriu i planeve. Mu jeta jame është komplet, jo pa plan, sepse njeriu një ide, unë një ide kam se çka duhetin, po jo plan konkret. E vetme ato që mendoj aktualisht është të bëj një punë shumë të madhe, sepse boll kam bërë qef në për festivale, kam marrë pjesë, ka nga nej, ka kënej, o pak famë, por e kupton që Edhe në një një që e kam kuptu. Në është të thellë, kam ditë gjithmonë. A mu nësët jam thirë 20 vjeqe dhe e kam kuptu që tonë kjo pjesë është një fasad. Një fasad e male që të rajnë shumë bukur edhe të fut në një rrugë që herë është e mirë, herë është e keqe. Kështë që
puna e molle, edhe përkushtimi edhe dashnia për këtë gjë bën me arrit edhe me kanë një njerëz më shumë lirë. Por që besoj në çdo eksperiencë, më sa të kemi ndjekur, më sa kemi pasur mundësinë, them të drejtën, gjithmonë ke marr atë pozitive. Dhe ashtu uroj në çdo eksperiencë sepse është një shprehje mjaft e këndshme, vlerëso çdo punë, çdo eksperiencë sepse pastaj do të ndihesh jo vetëm ti krenar, por edhe ata persona të cilët kanë qëndruar pranë teje në këtë moment. Dhe unë të falenderoj shumë, të uroj suksese, uroj që të shoh sa më lart në kompeticione të rëndësishme, jo vetëm në Shkodër, mos harro Shkodër. Ja, unë e du shumë Shkodrën, ama gjërat që funksionojnë këtu nuk janë gjithmonë mirë. Normalisht, sidomos për të rinj që tashmë po i shohim në realitet, duhet me zgjall aty ku ti ke interes dhe ku ke mundësinë më shumë. E ku ka më mirë që ndryshimi të fillojë nga ne që jemi të rinj, sepse shpesh herë e themi duhet ndryshuar, duhet bërë, ne por qëndrojmë akoma në atë vazën që të kontekstit duhet. Jo duam ta ndryshojmë. Edhe unë mbroj Shkodrën shumë gjithkund kush ka. Faleminderit të dashur për këtë shëtitje mjaft të këndshme që bërë së bashkë me mua, por edhe mishikuesit e Star Trend, që besoj edhe ata të urojnë vetëm suksese në jetën dhe në karrierën që ke nisur. Shumë faleminderit se dhunë u kënaqa dhe kisha një energji shumë pozitive gjatë tonë intervistës. E ku ka më bukur në natyrën, fal. Zotit na ka dhënë jo vetëm në qytetin e Shkodrës, por edhe në të gjithë Shqipërinë dhe e shijuam, me të vërtetë e shijuam. Ndërkohë duhet ju falenderoj edhe juve miqtë të dashur që na keni ndjekur deri në këto momente, së bashku me natyrën kemi ndryruar krejtësisht ambient. Uroj që në këto minuta që lla Star Trend sado pak të jeni kënaqur. Faleminderit që qëndroni në shoqërinë e Star Plus dhe mirupafshim.